teoria gjinore niset nga premisa e mirë e nevojës për të pasur barazi gjinore midis meshkujve dhe femrave. Spekulon me këtë, manipulon, krijon një tjetër situatë dhe kthehet në sebe për luft, në agresivitet i një 2% apo 1% të popullatës mbi 99 apo 98% të popullatës. Kërkon të imponoj normat e veta, që janë dogma. Tani, për të 1% që ti ke respekt? Në që kuptim kam respekt? Unë kam respekt për të gjithë njerëzit që bëjmë pjesë në një komunitet të caktuar që s'është komuniteti im, por nuk kam respekt për aktivistët në thonjza, që manipulojnë me të drejtat e tyre dhe mbjellin konflikt në shoqëri. Duhet të saksojmë, ikim pak temës me cilën nisëm bisedën, duhet të saksojmë çik qëndrimet tona mirë, në kupton? Po. Edhe ideja ime është, unë besoj, ashtu si edhe ti, ashtu si edhe shumë njerëz të kësaj, shumica njerëz të kësaj bote, që natyra binare, le themi, biologjike, është natyra binare, është biologjike dhe është dhe bën kuptim, dhe është një gjë që kupton duhet pranuar nga të gjithë, por në të njëjtën kohë, për mua nuk është një gjë, le të themi, shumë e çuditshme apo bizarre që diku është thotë, dëgjoj, unë nuk ndihem shumë, unë jam biologjikisht mashkull apo femër, por nuk ndihem shumë, kupton, mënyra se si jam ndërtuar unë psikologjikisht dhe psikomentalisht, nuk është se është në harmoni me identitetin të biologjik. Është një gjë që ndodh, unë kam respekt për ta njerëz. Patjetër. Po, unë kam keqardhje. Po ke keqardhje. Kam respekt. Jo, po jo, ja, nuk ke respekt, jo, s'ke respekt. Jo. Kam respekt, sepse është zgjedhje e gjithë secilit. Muam vjen keq që e bën atë zgjedhje, ore, siç më vjen keq për një njerëz që pi alkool më kur. Mirë do ishte të mos pinte se dëmton të shëndetin. Ja, në nivele të caktuara. Paralele. Por a ka shkon gjë çka me të? Ketë drejtë ta pishme. Është drejta jote. Unë do ta mbroj drejtën tënde që ti pish alkool.